Ada dhe bashkimi I kapen bashk në një lokal. Konkurentja shihet teksa vallëzon provokuese. Takimet jashtë programit tashmë janë bërë të shpeshta nga konkurentët e emisionit të dashurisë, edhe pse një gjë e tillë është ndaluar me rregull. Së fundmi është par Ada dhe bashkimi që janë kapur bashk në një lokal nga dikush I pranishëm aty. Videoja është publikuar dhe Ada shihet teksa vallëzon tek bashkimi I ulur. Brenda programit dyshja nuk kanë patur asnjë takim dhe nuk kanë shfaqur ndonjë afrimitet dhe kapja bashk habiti të gjithë. Thank you.